Още че десме чуждеме, та не нубиме и по-осни по незем. Дука е тук е тиче, веш прештина коташка по незем и кажеш, ве нука па се трејате по лимит, мир по пошкосова кам бет онаш, да по ние инвестим символи, да се име нашто. Dhe të treti mi ullër sot për ta shikua mundësin se si të vazhdojmë tutje së pasigurojmë, pra të garantojmë agjëm, përse që kemi gjithë zgjedhin, zgjidhin për këtë problem, dhe përse që shumë shpet, përnda qashtë e javësh, do të mirët vendimi për financimin e këtë projekti, dhe normalisht shpesojmë që të fillohet me njëherë me procedurat e tenderimit dhe gjërat e nevojshme, dhe deri në muajin shtator, ndoshta edhe është mundur që të realizohet këtë projekt dhe qytetarët e Fushë-Kosovës të kenë ujtë të pishë 24 orë, normalisht dhe biznesit dhe këtë aspekt. E tashmë me duhet une t'i mora disa përgjësi dhe me momenti që këthehem në zyrë dhe t'i vazhdojmë procedurat dhe shpesojmë të zgjidhim këtë problem. Diskutuam gjithashtu edhe për disa çështje tjera që ndë lidhen me zhvillimin ekonomik të Fushë-Kosovës, si që është për shembull Fushë-Kosovës i mungojmë tokat publike, të cilat mund t'i ndihmojnë investitorët të huaj të vendosin këtu dhe jemi duke shikuar tash mundësitë sepse janë disa prona publike në Fushë-Kosovë, ku që janë pronë të Kekut, për shembull. Dhe tash do të shikojmë mundësisë si mund të shërbejmë ato pjesë toka që nuk i futin në funksion Kekut, në të mirë të sjellës investitorëve të huaj, apo të qoftë edhe vendor po këtë në Fushë-Kosovë. Sot patëm kënaqësinë që të takojmë ministrin Luka, dhe shefin e kompanisë të sjellësit, Ilirin, dhe bisedum për të zgjidhur çështjen e furnizimit me ujë të komunës Fushë-Kosovës. Ne falenderojmë për përpjekjen që bëmë ne sot bashkë me dy subjekte përgjegjëse bashkë me neve dhe u dakordum që mbrana disa ditëve të kemi edhe një takim dhe përfundimisht ta zgjidhim problemin e ujit që do të ishte një përparësi shumë e madhe për qytetarët dhe bizneset e Fushë-Kosovës. Edhe njerë ju falenderoj dhe shpresojmë që ma në fund qytetarët e Fushë-Kosovës dhe bizneset do të kenë ujë për pak muaj. Pra si që tani edhe parafolësit, në është një ditë e mirë për qytetarët, për konsumatorët tonë të cilët i vlerësoj, edhe pse me një vonesë dhe disa arsye ndoshta që ky projekt është dashur mbyllet vitin e kaluar, por kanë pas disa rrethana, disa angazhime të cilat e ka bënë që ky projekt të zhvendoset, po thamë mënyrë që është edhe një fat i mirë që ky po merr fund dhe Fushë-Kosova si qytet tjerë do të kenë furnizim shtator me ujë. Dhe shpresoj që deri ka fundi shtator të eventualisht pjesa parë të korit, unë e besoj që pas procedurat të prokurimit, projekti për zbatim është kryen nga Qytetet e Prishtinës dhe do të fillojmë shumë shpejt ta realizojmë. Po kanë qenë disa forma për arsye se ka një kosto financiare dhe është e mirë që tashmë kemi ardhur dhe kemi në përfundim që edhe kosto është siguruar dhe do ta realizojmë. Do të thonë ka një kosto rreth 400.000 euro, të cilat Qytetet e Prishtinës ka pasur vështirësi që të sigurojë, por dihet se Qytetet e Prishtinës është duke kthyer një kredi 20 milionësh. Edhe besoj që kjo ka qenë ajo pjesa e cila ka bënë që konsumatorët apo publiku i Kosova të ketë një vonesë për ta mbush. Po besoj që jemi të mirë dhe pa mundësi.